Ku jemi këtu me parashikimin e datës 21. Data 21 mars 2026. Kemi një ditë që ka një rëndësi të veçantë në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me ekonominë, ka të bëjnë me vazhdimësinë dhe korrektësinë tuaj, sepse çdo gjë mund të lidhet me biznesin ose lidhet me karrierën, por një nga mundësitë dhe kohën e duhur që kanë të bëjnë në këtë muaj, të muajit mars, data 21, që është edhe një ditë e rëndësishme në veçanti, sepse ka të bëjnë shumë me ndikimin, me favorizimin, me mundësinë që lidhet në anën tuaj, dhe kjo është zhvillime dhe ndryshime të mëdha që vijnë drejt juve në anën ekonomike, në lidhje me biznesin, në lidhje